Gjithë njerëzit u zemëruan shumë edhe për paraqitjet që kanë bërë se me fitu një neshe nga 4 është edhe e merituar që do t'i kishë në shpia dhe s'lundot mo. Trajneri tha u dit para Europianit që do t'a lej mas këti kampionatit edhe prandaj është shumë e vështi, nuk e di që ndodhë pastaj me lojtare që kanë në mendje edhe ka provu shumë gjëran, ka ndru shumë në kohën e fundit edhe prandaj besoj që s'kanë pas këshu atë stabilitetin që i duhet. Mu më ka pëlqyer tashi Italia shumë, me thonë drejten edhe besoj që ai Italia ose Belgjika, ai që fiton atë ndeshjen, besoj unë që mund bëhet kampion europian.